edhe pse ishte caktuar për sot të mbahet seanca gjyqësore për rastin lagje e trimave, një gjë e tillë nuk ndodhi. Në sallën e gjykatës supreme, të pranishëm ishin vetëm përfaqësuesit e prokurorisë dhe të akuzuarit, pasi policia e gjykatës nuk lejoi hyrje në sallë të avokatëve mbrojtës, por as edhe të familjarëve të akuzuarve dhe as gazetarëve. Avokati i palës mbrojtëse Mefail Aslani e cilësoi vendimin e gjykatës qesharak. Ai tha se të kërkohen sqarime shtesë edhe nga gjykata, por edhe nga Ministria e Drejtësisë për këtë që po ndodh. Na do të kërkojmë sqarim prej kryetarit gjyqit shkupin një shkup, edhe besoj që do të marrim një sqarim ma adekuat, që edhe opinioni, edhe ne, edhe familjarët, që ta kuptojnë çka po ndodh. Presim një sqarim edhe nga Ministria e Drejtësisë, se sa jemi të informuar edhe ne edhe ju, salla u vërtetua dhe u dha leje që të mbahet gjykimi në Gjykatën Supreme me vendim qeverisë. Edhe presim përfaqësues të qeverisë apo ministri i Drejtësisë na jep një sqarim çka të ndodh. Ndërkaq, në një prononcim telefonik, Ministri i Drejtësisë Valde Xhaferi tha për televizionin ton se sa u përket këtyre pretendimeve, Ministria që a i drejton ka kryer punën e vetë dhe shpjegime duhet kërkuar nga gjykata themelore. Edhe kjo e fundit, për mes një njoftimi me shkrim, po nëse sikur se thuhet, janë përmbushur të gjitha parakushet, por se gjykata supreme nuk e ka respektuar vendimin e qeverisë që seansa të zhvillohet në mjediset e saj. Ere, si di që shumë herë vim, kthejm. Edhe familjarët e të akuzuarve shprehen të dëshpëruar me shtyrjen kaq të shpeshtë të procesit për rastin lagje e trimave, ku në bankën e të akuzuarve ndodhen gjithsej 37 persona. Seanca e radhës është caktuar për më 6 qershor.